Ditën e njëjtë sërish nuk do të ketë seancë parlamentare. Kjo sepse pas mbledhjes së konferencës së kryetarëve u vendos që seanca të mbahet ditën e sotme, edhe pse rendi i ditës është i njëjti me seancën e anulluar të javës së kaluar. Ky veprim u pasi një mbledhje në ilegalitet nga përfaqësues të Partisë Demokratike, ndërkohë që për ta u lanë të ballën, seanca është përshpejtuar për të votuar projekt ligjet për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Seanca është le të themi vijim i seancës programuar për ditën e njëjtë me të njëjtin përmbajtje. Dy vendime shumë të rëndësishme, e që kanë bëjnë pikërisht me strukturën e dy institucioneve të reja të drejtësisë së re që po linë, që është Këshilli i Lartë i Gjyqësorit dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Dhe ne kemi thënë prej ditës parë, se sa më shumë do të afrohet dita e konsolidimit drejtësisë së re, sa më shumë do të afrohet dita e ngritjes së dy institucioneve tjera po aq të rëndësishme, sigurisht është Prokuria Speciale Antikorrupsion dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, do të kemi edhe këtë sjellje antidemokratike, antikushtetuese, jo ligjore të opozitës. Megjithatë, pasi mësoi zhvillimin e seancës, opozita thirrri një protest sërish përpara parlamentit në të njëjtën kohë me seancën. Burimet kanë thënë se strukturave të Partisë Demokratike u është nisur një mesazh duke i kërkuar mobilizim dhe pjesëmarrje maksimale në protestën përpara parlamentit.